Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë edicion Qendrore Lajmesh të nderuar teleshikues. Sonte ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Presidenti Trump uron për pavarësi, njohjen e dyanshme Kosovë-Serbi e cilëson bazë për çfarë do zgjidhje gjithëpërfshirëse. Ekipi negociatori dorëzon kuvendit draft platformën për bisedimet me Serbinë, marrëveshje për gjithçka ose asgjë. Universiteti i Prishtinës mbushi 49 vjet nga themelimi, përgjatë gjysmë shekulli pune, u tha se mbetet tempulli kryesor i dijes. Kosovarët mund të kërkojnë azil në vendet europiane, por ka shumë të tjerë që vinë për të kërkuar azil në Kosovë. Nisim tani më gjerësisht. Presidenti Amerikan Donald Trump me një letër drejtuar presidentit Hashim Thaçi me rastin 11 dhjetorit të pavarësisë ka uruar qytetarët për këtë ditë. Ndër tjerash, ai ka thënë se SBA shikon njohjen e dyanshme të pavarësisë mes Kosovës e Serbisë si themel të marrëdhënieve të normalizuara dhe bazë për çfarë do zgjidhje e gjithëpërfshirëse. Ndjekim në vazhdim letrën e plot drejtuar kreut të shtetit kosovar. I nderuari zoti president, në emër të popullit amerikan e përgëzoj mbar popullin e Kosovës për përvjetorin e 11 të pavarësisë së shtetit tuaj. Marrëdhëniet tona të fuqishme bilaterale janë të rrënjosura në vizionin e përbashkët të një Kosovë dhe Ballkani perëndimor stabil, të sigurt dhe të begat. Tani kur Kosova po fillon dekadën e saj të dytë si një vend i pavarur dhe sovran, unë inkurajoj qytetarët e Kosovës që të fokusohen në ruajtjen e parimeve demokratike, në forcimin e sundimit të ligjit dhe në avancimin e mundësive ekonomike dhe tregtare. Më e rëndësishmja, Kosova dhe Serbia duhet të normalizojnë marrëdhëniet që është esenciale për integrimin perëndimor të Kosovës. Ne e shohim njohjen e dyanshme si themel të marrëdhënieve të normalizuara dhe si bazë për çfarë do zgjidhje gjithëpërfshirëse. Shtetet e Bashkuara i mbesin partner të gjithë atyre të cilët ndajnë këto vlera dhe janë të gatshëm të kryejnë punë të rënda, të nevojshme për suksesin e tanishëm dhe të ardhshëm të Kosovës. Për marrëveshje u deklarua edhe presidenti i Francës Emmanuel Macron përmes një letre dërguar presidentit Hashim Thaçit, të cilin e uroi për 11 dhjetorin e pavarësisë. Që nga viti 2008, presidenti Macron shkruan se vendet tona kanë ndërtuar një marrëdhënie miqësie të bazuar në besim. Macron deklaron se Franca qëndron krah Kosovës në mbështetje të afirmimit të saj të plot në skenën ndërkombëtare. Sa i përket situatës në Ballkan, presidenti Macron ritheksoi se i mbështet përpjekjet për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe përfundimtare për normalizimin e plot marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, që është thelbësore për stabilizimin e qëndrueshëm të rajonit. Davet ettiğini ve kendisinin bu daveti kabul ettiğini belirtti. Donald Trump i dërgoi letër kërkon arritje Kosovën. Me rastin e 15 shkurtit, ditës së shtetësisë së Serbisë, në letrën e tij, Trump shkruan se një marrëveshje historike me njohje në tërësinë e saj do ta dërgonte dhe tregonte ndërtonte rrugën e qëllimit të integrimeve euroatlantike dhe rritjen ekonomike të Serbisë. Në letrën e presidentit amerikan Donald Trump, drejtuar atij serb Aleksandar Vučić, pasi urohet popullit serb për ditën e shtetësisë, rekujton se këtë vit shënohet edhe 100 vjetori i valvimit të flamurit serb në shtëpinë e bardhë. Duhet të nisemi nga ajo që të sigurojmë që shekulli i ardhshëm i partneritetit ton të jetë i përkushtuar për paqe, prosperitet dhe liri. Në këtë letër shkruan se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të palekundura në mbështetjen e përkushtimin e Serbisë, në thyllimin e bashkëpunimit rajonal, posaçërisht në angazhimin e këtij vendi në raport me Kosovën. Përderisa ju mbetet palëve të arrin marrëveshje, mendojmë se njohja e ndërsjell duhet jetë element qendror i normalizimit të raporteve. Mëtej në letrën e presidentit Trump kërkohet arritja në marrëveshje historike me Kosovën. Një marrëveshje historike me njohjen në tërësinë e saj do të ndërtonte rrugën e qëllimit të integrimeve euroatlantike dhe rritjen ekonomike të Serbisë. 15 shkurtin Serbia e feston si ditën e shtetësisë, e cila përkujton hartimin e kushtetutës moderne serbe në vitin 1835.
Ndërkohë, gjatë ditës, presidenti tha që udhtoi drejt Myniut të Gjermanisë, ai së bashku me presidentin serb Aleksandar Vučić do të jenë nesër të pranishëm në të njëjtin panel në kuadër të forumit botëror për siguri. Në një panel të veçantë bashkë me Komisionarin Evropian për negociata Johannes Hahn dhe lider të ndryshëm botëror, diskutohet perspektiva europiane e vendeve të rajonit dhe dialogu për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për të mësuar më shumë, lidhemi tani drejt për drejt me gazetarin ton në Myni, Ngadhnim Kastrati. Ngadhnim, mirëmbrëma, përshëndetje nga Prishtina. Po, mirëmbrëma nga Myniu këto afër, siç e paralajmëruat edhe ju, kam presidentin e Kosovës, zotin Hashim Thaçi. Dhe president sapo kthehet nga disa takime që zhvilluat brenda objektit ku po organizohet konferenca e sigurisë në Myni. Cila sipas juve është rëndësia e këtij takimi, e kësaj konference? Po, forumi konferencës së Mynenit, konferencës së sigurisë, është një prej forumeve më të njohura botërore, ku marrin pjesë lider botëror, njerëz afarist, opinionbërës, vendimmarrës të politikës botërore. Prandaj është jashtëzakonisht si pjesëmarrja e Kosovës, por më është rradha shumë që marrë pjesë në këtë konferencë, por sot dëshiroj të theksoj se kemi filluar me një takimin me komisionerin Han për të diskutuar për mundësinë që sa më shpejt është e mundur të ndodhë liberalizimi i vizave për Kosovën, për të vazhduar se diskutuar edhe për çështje tjera që ndërlidhen me aktualitetin politik në Kosovë dhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe domosdoshmërinë e vazhdimit të dialogut me shtetit Kosovë dhe Serbisë për arritjen e marrëveshjes përfundimtare paqësore që nënkupton njohjen reciproke dhe antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Kuadër të takimeve me lider të rajonit kemi diskutuar edhe me kryeministrin e Malit të Zi, zotin Milo Đukanović, për fuqizimin e raporteve tona ndërshtetërore e gjithashtu edhe për gjitha zhvillimet në Ballkanin Perëndimor dhe të ardhmen euroatlantike të rajonit tonë. Kemi vazhduar me takime me eurodeputet të ndryshëm, gjithashtu edhe me njerëz prej komunitet, prej vendeve të tjera të botës. Do të vazhdojmë nesër, me takime të ndryshme, me shtetet, me përfaqësues të shteteve të ndryshme, gjithashtu të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe pastaj do të jetë edhe paneli, ku do të jetë edhe komisioneri, gjithashtu do hequr nga ambasadori Ishinger me presidentin e Serbisë. Ndërsoj se do të dalin mesazhe të mira, mesazhe afruese, mesazhe mirë kuptuese që hapin rrugë dialogut dhe mundësisë arritjes së marrëveshjes përfundimtare që do të jetë jetike për të shënuar progres në suksesin e gjithë mbashur në Ballkan. Tani, pas suksesit mes Maqedonisë dhe Greqisë, rajoni ka një problem më pak e një sukses më të madh të rajonit, por edhe të zgjerimit të NATO-s. Prandaj synimi jo si Kosovë është që të jemi pjesë e NATO-s sa më shpejt, por dhe bashkimit evropian. Mund të them se është një fokus i veçantë për Kosovën dhe mendoj se ky fokus duhet të ruhet duke prodhuar ne si shtet elemente dhe argumente pozitive se Kosova po është në 19 vjetorin e pavarësisë me sukses, me progres në historie të angazhimeve të përbashkëta edhe lokale, por edhe të bashkisë ndërkombëtare, para se gjithashtu të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, por edhe të NATO-s. Megjithatë në Kosovë ende ka qëndrime të ndryshme sa i përket kërkesës edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga të tjerë sa i përket heqjes së taksës. Ishte temë me ndonjë takim kjo çështje, zoti president? Ka qenë pjesë e bisedës me komisionerin anëposhtë dhe gjithë të tjerët, sepse është një fokus e përket kësaj çështje që Kosova, sepse askush është kërkuar me Kosovën në 20 vite që të mos e dëgjojë këshillën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku kemi popullatën me pro-amerikanë dhe kemi një qasje të politikave mos dëgjuese dhe jo lojale ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu që ishte sugjerim i zgjedhur edhe komisionerit Han që pritet të merrë një rol dialogues në këtë proces për pezullimin e përkohshëm dhe hapjen e mundësisë së dialogut. Natyrisht është krejt e pakuptueshme kushtizimi i dialogut në anën e Serbisë për në raport me Kosovë, prandaj pres hapa konkret, pozitiv të dialogut paralel dhe të bashkëpunim. Sa një optimist se gjatë javës sashme do të ketë një shëndrim për Po nuk dua të shprehem për ditë apo për datat të caktuara apo jo, por
e ardhmja është e sigurt kuptimin e hapjes së perspektivave të dialogut, negociatave dhe marrëveshjes, dhe siç e ka theksuar dhe në letrën presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës që ka uruar për pavarësinë e Kosovës, ne duhet të vizojmë shpejt, është momentumi në cilin duhet të fillojmë të aspekti politik, shoqëria civile, media, qytetarët, që të arruajmë këtë propozë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, personalisht të presidentit Trump, që të arrihet marrëveshja e Kosovës për një ujë reciproke. Gjithashtu, është edhe më inkurajuese mesazhi që presidenti Trump i dërgon në letrën e fundit presidentit të Serbisë Vučić për domosdoshmërinë e njohjes reciproke. Pra, shtëpia e parë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një angazhim të theksuar, të drejt për drejt dhe të vendosur në përmbyllje një herë për gjithmonë të konfliktit të përhershëm për më tepër se një shekullor Kosovë-Serbi dhe arritjen e marrëveshje të qëndrueshme që forcon dhe konsolidon shtetin e Kosovës me njohje reciproke me Serbinë dhe anëtarësinë në Organizatën e Kombëve të Bashkuara. Shkurt, çfarë pritni nesër nga paneli ku jeni ju, pra nga ai debat që do të zhvillohet mes juve dhe ku do të jetë edhe presidenti i Serbisë? Është në këtë betej kuptimin e ballafaqimeve se kush më i fortë, por kuptimin e ideve se si mund të parafrohen pozicionet mes shtetit Kosovës dhe Serbisë, dy vende sovrane, për të hapur rrugë mundësisë së arritjes së marrëveshjes, një marrëveshje gjithëpërfshirëse që do të përfshijë të gjitha çështjet e hapura në shtetit e Kosovës dhe Serbisë, një marrëveshje kjo që definitivisht e instalon paqen, progresin, zhvillimin dhe transformon edhe shtetin e Kosovës, edhe shoqërinë kosovare dhe hap një perspektivë të sigurt euroatlantike dhe zhvillimore. Aty, natyrisht do jetë dhe komisioneri Han dhe ambasadori ishin nga i cili do ta moderon dhe unë besoj se do të dalin ide kreative të shpejtimit të mundësisë arritjes së marrëveshjes, por edhe që marrëveshja të jetë sa më cilësore, sa më pranueshme dhe globalisht e përshëndetur dhe afruar. Faleminderit shumë, zoti president. Nga faleminderit shumë për këtë intervistë që solle në Lajmet Qendrore. Vazhdojmë me të tjera informacionet nderuar televizionistë. Gjatë qëndrimit në Myni, presidenti tha që takoi komisionerin e BE-s për politikat europiane të fqinësisë dhe negociatat e zgjerimit Johannes Hahn, me cilin ka biseduar për perspektivën europiane të Kosovës për liberalizimin e vizave dhe domosdoshmërinë e arritjes së një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht obligueshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në Myni tha që i njoftoi se takoi edhe eurodeputetin gjerman David McAllister, me të cilin ka biseduar për përpjekjet e Kosovës për forcimin e paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor, por edhe për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe rëndësinë e rifillimit të dialogut. Në kuadër të konferencës së sigurisë në Myni të Gjermanisë, kryeministri Haradinaj dhe zëvendës kryeministri Pacolli janë takuar me komisionarin Johannes Hahn. Haradinaj deklaroi se vendi ynë i gëzohet tregut të lirë, jo vetëm mes Kosovës dhe Serbisë, por në gjithë Ballkanin Perëndimor, por njëkohësisht respekti dhe njohja reciproke është parakusht për të arritur kjo. Ai riteksoi nevojën e liberalizimit të vizave si një e drejtë që u takon qytetarëve tanë. Haradinaj është takuar edhe me senatoren amerikane Jane Shahin dhe senatorin Ron Johnson e më pas edhe ministrin e punëve të jashtme të Gjermanisë Heiko Maas, të cilin e cilsoi për krahas të madh të Kosovës, nga i cili ka pranuar konfirmimin e mbështetjes së shtetit gjerman për liberalizimin e vizave dhe rrugën europiane të vendit. Në orët e mbrëmjes, kryeministri Haradinaj dhe zëvendës kryeministri Pacolli dhanë një deklaratë për media në ditën e parë të punimeve të konferencës në Myni, të cilat ju ftojmë t'i ndiqni me njëherë tani. Po deri tani kemi folë për çka nuk bën. Për shembull, të gjithë jemi dakord që s'bën me lëviz kufit, s'bën me ndru territore, s'bën një Dodik Republik në Kosovë. Po ajo çka bën është mirë me u bashku gjithë, edhe ndoshta është momenti që Berlini zyrtar me marrë iniciativën edhe me ju ndihmu palëve në këtë rast, se çka bën, pra një ofertë, unë e kam mirëpritur dhe mirëfresh shumë, pra një energji të re nga Washingtoni. Ju po mendoj që janë dy energjitë e nevojshme, pra mendoj që zgjidhja ideale do të ishte presidenti Trump edhe kancelarja Merkel. Ka dy lider bashkë kishin mujt, jo veç çështjen Kosovë, Serbi, po definitivisht me përmbyll çështjet e mbetura hapur në Ballkan. Na si Kosovë nuk dim për shnjohje. Ka ardhur vetëm një letër prej
një shtetit oqeanis i cili kërkon që të pushojnë marrëdhëniet tona, por të jerat shnjohje nuk kemi pas. Do të thotë, por e dim se Serbia është duke vepruar me gjitha mjetet në dispozicion kundër Kosovës. E kemi pa në çfarë mënyre veprojnë ata dhe veprimi i Kosovës me taksen ka të bëjë edhe me veprimtarinë e tyre destruktive ndaj Kosovës. Për SBA-n dhe marrëdhëniet e Kosovës me këtë aleat të pazëvendësueshëm foli edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Ai kërkoi që të pezullohet taksa për 120 ditë në mënyrë që të jepet mundësi dialogu dhe të mos vjedh vendi në situatë që të dalë kundër interesave strategjike të SBA-s dhe partnerëve perëndimor. Ndjekim një deklarim të Veselit për këtë çështje bërë sot në një organizim me rastin e 49 vjetorit të themelimit të Universitetit të Prishtinës. Flasi kryetari i Kuvendit si njeri që ka komunikim permanent me instancat e larta të politikës amerikane. Nuk ka ndryshim të politikës amerikane për Kosovën. Nuk ka kundërshëndetje mes midis interesave amerikane në rajon dhe interesave të kombit tonë. Përkundrazi, këto interesa janë në përputhje të plotë me njëra tjetrën. Deputetët e Kuvendit Kosovës shumë shpejt do ta kenë në dorë draftin e platformën për dialogun me Serbinë të hartuar nga ekipi negociator i Kosovës. Ky dokument ju dorëzua sot kryetarit të Kuvendit të Kosovës. Platforma e dialogut e hartuar nga ekipi negociator edhe zyrtarisht ju dorëzua kryeparlamentarit Kadri Veseli nga ana e 2 bashkëdrejtuesve të ekipit Fatmir Limaj e Shpend Ahmeti. Me këtë rast u tha se kjo platformë siguron sovranitet të plot dhe integritet territorial dhe se garanton se nuk do të ketë asociacion me kompetenca ekzekutive në Kosovë. Në përmbajtje u tha se kërkohet reciprociteti të drejtave të shqiptarëve të Luginës me serbët në Kosovë. S'kena me leju që Serbia me përfitu nga Kosova bash asgjë. Kjo është në ne, as në asociacionin e komunave serbe me kompetenca ekzekutive, ka thënë shumë qartë kushtetuta, as teritorin e Kosovës, kena me luftu kuptimin politikisht, kemi legitimitet për identitetin tonë që shqiptarët tanë të respektohen në Republikën e Serbisë. Kjo është ajo e cilën nuk do të ndalemi. Ne nuk shkojmë në këtë dialog, në qoftë se mendojmë se përfundimi i këtij dialogu është diçka më pak se njohja. Parimi 2 thot nuk ka marrëveshje për asgjë, në qoftë se nuk ka marrëveshje për gjithçka. Pra, në qoftë se në fund të procesit nuk ka njohje të Kosovës nga Republika e Serbisë, atëherë asnjë pikë e marrëveshjes nuk do të jetë e vlefshme për neve. Kosova shkon në Bruksel për njohje, për asgjë tjetër, për njohje. Dhe mbrana njohjes së Republikës Kosovës, mbrana njohjes të 2 realiteteve, të 2 vendeve, të 2 popujve tanë këtu, praktikisht krijohen parakushtet për të vazhduar rrugtimin tonë strategjik. Në parimet tona, besoj që duke trajtuar temat në interes të përbashkët të 2 vendeve tona, garantojmë dhe sigurojmë për të pasur një marrëveshje të qëndrueshme. Duke hapur tema të paprekura deri më tani, ne besojmë që i mbyllim varret e së kaluarës. Platforma e cila do të votohet nga Kuvendi javën që vjen, u tha se është vetëm një hap drejt dialogut, por përfundimisht, për marrëveshjen gjithëpërfshirëse mes Kosovës dhe Serbisë, do të vendosin qytetarët e Kosovës përmes referendumit. Por çfarë shkruan më konkretisht në platformën e cila do t'u dërgohet deputetëve të Kuvendit të Kosovës për votim? RTK ka siguruar këtë dokument dhe kronika në vazhdim sjell më shumë hollësi. Drafti i platformës për dialogun mes Kosovës e Serbisë ju dorëzua Kuvendit të Kosovës. Bazuar në këtë dokument, delegacioni shtetëror do të punojë sipas parimeve kryesore të përcaktuara në të. Qëllimi kryesor i Republikës së Kosovës është që nga Republika e Serbisë të sigurojë njohjen dhe pranimin e qartë të sovranitetit të Kosovës si shtet i pavarur me garancitë e nevojshme si në vijem. Ti ndërpres të gjitha aktivitetet që pengojnë Republikën e Kosovës në rrugën drejt njohjes ndërkombëtare si shtet i pavarur dhe sovran, ta respektoj sovranitetin kushtetues dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës, të përmbahet nga kundërshtimi ose ndikimi mbi palët e treta që kundërshtojnë çfarëdo aplikimi nga Republika e Kosovës për antarësim në organizatat ndërkombëtare, përfshirë në Këshillin e Europës
ose OBE-n, Bashkimin Evropian, Kombet e Bashkuara dhe agjencitë e tyre, të heqë dorë nga të gjitha format e ndërhyrjes në çështjet e brendshme apo marrëdhëniet ndërkombëtare të Republikës së Kosovës. Kjo është e vetmja mënyrë efektive për ta nxitur bashkëpunimin midis dy shteteve. Aty shkruan se kushtetuta e Kosovës, e cila ka përfshirë obligimet e dalja nga plani Ahtisarit, nuk është e hapur për negocim. Objektivat politike të Republikës së Kosovës në procesin e dialogut synojnë zgjedhjen e të gjitha çështjeve të hapura me Republikën e Serbisë në një mënyrë të qëndrueshme dhe kuptim plot, duke përfshirë heqjen e të gjitha pengesave të mbetura ndaj ushtrimit të pavarur të kompetencave sovrane të qeverisë në përputhje me parimet e mos intervenimit dhe mos ndërhyrjes, mbrojtjen e të drejtave të komunitetit shqiptar që jetojnë në Republikën e Serbisë në përputhje me mbrojtjen e reciproke të të gjitha komuniteteve në Republikën e Kosovës. Marrëveshja gjithëpërfshirëse ligjërisht e obligueshme do t'i rregullojë edhe çështje teknike si bashkëpunimin ndërkufitar, lëvizjen e njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitalit, doganat dhe tregtin, politikat dhe furnizimin e energjisë, transportin, telekomunikacionin dhe transmetimin, bashkëpunimin në nismat edukative si dhe shkëmbimet akademike dhe kulturore. Çdo marrëveshje përfundimtare duhet të jetë plotësisht në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, e cila parashet që sovraniteti dhe integriteti territorial i Republikës së Kosovës është i pasynueshëm, i patjetërsueshëm dhe i pandashëm, si dhe mbrohet me të gjitha mjetet e përcaktuara me këtë kushtetutë dhe me ligj. Në platformë thuhet se për Republikën e Kosovës, marrëveshja përfundimtare hyn në fuqi pas referendumit dhe ratifikimit nga kuvendet e të dyja shteteve. Në ushtrimin e mandatit të tij, delegacioni shtetëror do të funksionojë nën premisat si transparenca, gjithëpërfshirja, qasshmëria dhe konsensusi politik. Në këtë platformë përfshihen edhe krimet e luftës. Përgjegjësia penale për krimet të luftës, mekanizmi i kompenzimit të viktimave të luftës, zbardhja e afatit të personave të pagjetur, drejtësi për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, rikthimin e pronës. Ekipi negociator do të bisedojë edhe për trashëgiminë kulturore dhe fetare serbe në Kosovë, shfuqizimin e rezolutës 1244 dhe zgjidhjen e mosmarrveshjeve. Për platformën e dialogut Kosovë-Serbi foli sot edhe vetëvendosje. Deputeti i kësaj partie Recep Selimi tha se bashkimi me Luginën duhet të ndodhë, por pa rrezikuar sovranitetin dhe territorin e Kosovës. Lëvizja vetëvendosje shpreh shqetësimin për gjendjen aktuale të shqiptarëve në Preshevë, Medveqe, Bujanoc. Deputeti Recep Selimi tha se të drejtat elementare të shqiptarëve në Lugin çdo ditë shkelen nga pala serbe. Ai përmendi kapitujt 23 dhe 24, kurtëzuar nga BE-ja që kanë të bëjnë me sistemin e drejtësisë, të drejtat e pakicave kombëtare dhe krimet e luftës. Bëhet fjalë për këta kapituj, një çështje shumë e rëndësishme, e pazgjidhur deri më tani, dhe shpesh edhe manipulueshme nga faktorë të ndryshëm qeveritar, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, të mbetet gjendja e shqiptarëve në Preshevë, Medveqe dhe Bujanoc. Pra, këta kapituj, e sidomos dy prej tyre, kanë të bëjnë drejt për drejt me gjendjen e tyre dhe me çështjen e pazgjidhur deri më tash të tyre. Selimi ka thënë se bashkimi me Luginën duhet të ndodhë, por pa rrezikuar sovranitetin dhe territorin e Kosovës. Duhet të ndodhë bashkimi i Preshevës, i Medveqes dhe Bujanocit me Kosovën, por me Kosovën e bashkuar. Pra, bashkimi i tyre nuk do duhet ta kishte çmimin e ndarjes së Kosovës, por një Kosovë e bashkuar do duhet të ishte mikprisja e bashkimit edhe të ato tre komunave shqiptare, si rrugë dhe hap i domosdoshëm drejt bashkimit kombëtar. Po ashtu Selimi përsëriti qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje për Kosovën lindore, duke thënë se nuk duhet të harrojmë se atje ka ndodhur një referendum në vitin 1992, dhe ai referendum do duhet të respektojë dhe të ishte bazë për të avancuar të drejtat e tyre deri në të drejtën për bashkimin me Kosovën. Lidhja Demokratike e Kosovës vlerëson se parulla e sivjetme e qeverisë Kosovës se viti 2019 është viti ekonomisë është bërë vetëm për t'i mbuluar dështimet, sidomos në fushën e zhvillimit ekonomik. Zëdhënësi LDK-s Besjan Mustafa në konferencë për media tha se viti ekonomisë i shpallur nga qeveria nuk ka asnjë program zhvillimor, asnjë masë zhvillimore, por është vetëm një shfaqje mediale. Mustafa foli edhe për papunësinë në Kosovë, me që rast theksoi se shkalla e përgjithshme e papunësisë ka arritur në 30.7%. Rinia ka arritur në 55%.
Në kuvendin e Republikës së Kosovës është hapur ekspozita të jetoshme kujtimet e të pagjeturve për nder të pagjeturve gjatë luftës së fundit në Kosovë, ku morën pjesë zyrtar të lartë shtetëror, diplomatë e personalitete të shquara. Lidhemi tani drejt për drejt me gazetarën tonë Shqiponj Osmanaj për të marrë më shumë informacione. Shqiponj, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje edhe për ju në studio dhe për shikuesit tanë. Ashtu si që the edhe ti Alketa, ne jemi këtu në hollin e kuvendit, gjithësisht në hapësirat e kuvendit të Republikës së Kosovës. Pak me herët ne përcjellëm edhe ekspozitën e hapur nga Eliza Hoxha, këngëtarja dhe arkitektja e mirënjohur Eliza Hoxha, e cila fotot e Adem Ulës i ka kuruar dhe i ka sjellur këtu në kuvendin e Republikës së Kosovës me disa ngjarje, gjithësisht me 4 rrëfime të familjarëve të personave të pagjetur, që ka publikuar këtu edhe disa qelsa që janë 1653 qelsa dhe dera në fond të kuvendit të Kosovës, që është tuneli i cili personifikon çështën dhe rrugtimin e personave të pagjetur, që kjo një ditë shpresojmë që do të zbardhet fati i tyre. Këtu në ekspozit ka marrë pjesë edhe persona dhe familjar ka marrë pjesë persona të ndryshëm nga struktura politike, shoqërore dhe kulturore e vendit. Familjar të personave të pagjetur thanë se shpresojnë që tani, edhe kur është çështja e dialogut në Serbinë dhe kur është çështja që diskutohet në të gjitha strukturat, si vendore dhe ndërkombëtare, me një seriozitet më të madh, të dihet dhe të verifikohet çështja e personave të pagjetur, të zhdukur, të cilët të vdekur apo të gjallë, të kthehen në vendin e tyre pra në Kosovë. Këtu ne kemi familjarën, gjithësisht kryetarin e shoqatës Zëri i prindërve në Mitrovic, Bajram Qerkini, i cili do të na flasë më shumë detaje rreth kësaj ekspozite dhe çështjes së personave të pagjetur. Mbasi Bajram, si e shpjegoni çështjen sot ku ju edhe thatë se prisni që edhe fati i familjarëve dhe i gjallit tuaj dhe shatit dhe i të gjithë të tjerëve të zbardhet? Thuja jena në shekullin e dytë të pavarësisë, është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe, dhe kur të thuhet se në hollin e kuvendit të Republikës Kosovës, familjari pak a shumë e nin veten se e ka mosën e politiqarëve të quaj apo atyne njerëzve ma eminent në Republikën e Kosovës, se do të na dalin në ndihmë për zbardhjen e fatit pagjetur. Kur është fjala se çka është po këtu, çka është thonën për këtë ekspozit, çka kanë thonë familjarët, disa me latë në sy, po disa kishin edhe kurajo, ishin edhe të gëzuar se dikush u ka ra në mend të bojnë në hall të Republikës Kosovës, të kuvendit, një gjonë e cila rrallë herë ka ndodhur dikon. Çka edhe diçka tjetër kisha pas të thënë. E përmend se dialogu do të bëhet dhe do të mundohen grupet dialoguese të qesin rend ditës të pagjeturit. Sa kem na në një fjalë besim se do të kryhet si shpejt, unë nuk besoj se Serbia do të na tregon se ku i kalon. Edhe pse dihet se ai ka marrë, ka qenë 600 kilometra për të mshef gjurmat, por me konvulsi të Republikës Kosovës, me konvulsi të grupit punus, besoj se duhet të jepet një ultimatum edhe të animon edhe Bashkia Ndërkombëtare, se për pagjetën, pas bërë fati i të pagjetën edhe ati të mëramit, nuk ka as pajtim, po as edhe dialog. Aqëvera, faleminderit për kohën që ndatu informacione për shikuesit tanë. Mos më faleminderoj se ne familjarët nuk kem qef me faleminderu. Na i faleminderojmë të gjithë ata që na animojnë, sidomos mediat të cilat sa do të mundohem na pa juve nuk mund kush. Kjo ekspozit do qëndroj e hapur deri me 30 prill dhe ne për fond do ta lexojmë vetëm njërin nga thënjet e zonjës nënës së reshatit gjallit të zhdukur. Kam qejf që me dal dikun mal dhe vetëm vetë edhe me thirr reshat sa të muj. E shpresojmë që kjo thirrje e nënës Fatime për gjallin e saj një ditë do të dëgjohet dhe gjalli i saj i vdekur apo i gjallë të kthehet dhe ajo të pushojë qetë. Shqiponj, të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për këtë linjë nga holli i kuvendit të Republikës së Kosovës. Ndrojmë temë, të nderuar televizionistë, sot u bën 49 vjet që nga themelimi i Universitetit të Prishtinës. Me këtë rast u vlerësua shumë puna e këtij tempulli të dijes. Tempulli vetë dijes kombëtare dhe motiv për funksionimin e shtetit është vlerësuar Universiteti i Prishtinës në 49 vjetorin e themelimit. Rektori Marian Dema kërkoi që politika të mos ndërhyjë në punët e universitetit. Universitetit i
i duhen politika, nuk i duhet politikë. Universitetit i duhet mbikëqyrje, jo kontroll universitetit. Universitetit i duhet liri, jo burokrasi. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli, pranishëm në ceremoninë solemne, tha se ky institucion ka bërë shumë për pavarësinë e Kosovës. Në historinë e tij, Universiteti i Prishtinës është më shumë se kaq. Që nga fillimet e tij, ai ishte tempull i vedijes sonë kombëtare. Sa lëvizje studentore kanë filluar në auditorët e tij. Kurse zëvendësministri i Arsimit, Eset Sahiti, ka thënë se themelimi i Universitetit të Prishtinës ka qenë kthes për Kosovën. Me 15 shkurt të vitit 1970, me çast u mbajt dhe mbledhja e parë solemne e Kuvendit të Universitetit të Prishtinës. Kosovës ju hapen dyert e një rrugtimi të gjatë për plot sfida dhe sakrifica. Në këtë manifestim, Universiteti i Prishtinës shpërbleu me mirënjohje disa profesor për kontributin e tyre. Shpesh jemi mësuar të dëgjojmë se si kosovarët kërkojnë azil në vende të ndryshme të botës, por dikush edhe mund të mos e di se edhe Kosova ofron azil për ata që vijnë nga vende të tjera, ku siguria nuk është e garantuar e të drejtat e njeriut shkelen. Kronika në vazhdim sjell hollësi. E premtja ishte një ditë ndryshe për disa azil kërkues në Kosovë. Atyre ju mundesua vizit në Muzeun e Kosovës. Aty u njoftuan rreth artefakteve dhe pasurisë kulturore që tregojnë historinë e vendit tonë. Kërkesat për azil në Kosovë janë të mëdha, pasi Kosova po shihet si një vend tranzit për në vendet e tjera. Unë jam prej Marokut dhe përgjova Kosovën sepse rruga nëpër Kosovë është më e afërta që të shkoj në Itali. Në momentin që kam hyrë në Kosovë jam ndier shumë i lumtur pasi kam parë edhe xhami edhe sjellja e njerëzve ka qenë shumë e mirë. Më pëlqen këto. Njerëzit e këtij vendi janë shumë të mirë. Me disa edhe jemi shoqëruar. Vërtet janë shumë mikpritës. Kultura juaj është shumë e mirë. E po ashtu edhe policia edhe predikimi i fesë islame këtu është shumë e mirë. Kërkesat për azil në Kosovë janë të mëdha, pasi Kosova po shihet si një vend tranzit për në vendet e tjera. Numri i kërkesave vazhdimisht është në rritje, krahasuar me vitet e kaluar, çdo vit numri shtohet. Për momentin këtë vit e kem deri më tash 136 kërkesa për azil. Kjo nismë është ndërmarrë nga këngëtarja Adelina Emini dhe është përkrahur nga Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjat. Është një vullnet i mirë për t'ja bërë një ditë ndryshe këtyre refugjatëve nga kampi. Ne fillimisht e vizituam atje në kamp, ku pata rastin një përshëndetje dhe më ia dhuroi një CD të përmbledhur me këngë. Përveç muzeut, ata bën edhe shëtitje në sheshin kryesor të kryeqytetit. Në qendrën e azil kërkuesve në fshatin Magur, qëndrojnë 115 azil kërkues nga vendet të ndryshme të botës. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion Qendrore Lajmesh. Pas këtij edicioni është emisioni Udhëve, i cili sjell dokumentarin me titull Ku ishim, ku do t'ju kujtojmë sfidat e shqiptarëve të Kosovës para se të vinim këtu dhe ku jemi sot. Dokumentari me titull Ku ishim është ndërtuar duke u bazuar në rrëfimet e kameramanit me përvojë shumë vjeçare, Jusuf Rizvanolli, i njohur si Cujka, dhe përkthyesit e gazetarit të agjencisë së lajmeve Reuters, Shaban Buza. Për më shumë mund vizitoni edhe faqen tonë në internet rtkllive.com, ku mund gjeni informacione mbi programet tona dhe lajmet e fundit. Faleminderit për vëmendje, natën e mirë.